Edi Rama është hajdut. Gjithë qeverinë e vet e ka burgut. Maman Balluken përkrah kudo që ikën për qefet e veta. Po ai s'ka pa hajër për veten e vet, se ai ka ndruja 10 gra i herë, lini gru e merri gru, edhe do rregulloj populli, do rregulloj fukarejt. Do dhe të japi miliarda lek për ato kalamajt t'i ndrojnë hormonet. Po, po. Populli do të haj, populli, nuk do hormonet bajnë njerëzit femën e mashkull, po dun të hanë, se po vdesin njerëzit. Pensionet, po, pensionet. Prandaj i ka ardhë funi, Enver Hoxhën e tërhoqën bust, këtë do të tërheqim prej zjalli. Do ta tërheqim prej zjalli, siç tërhoqi atë çunin atje në Zvërnecër, edhe këtë kështu do ta tërheqim. Po i vjen koha me orësh, me orë. Mu lule balle do ta vrasin. E morët vesh, ja kështu.